Bota e njohu si një njeri me trup të vogël e shpirt të madh që gjithë jetën e saj e vuri në shërbim të njerëzve të varfër, por pa kush e di se si jetoi në rininë e saj Shën Tereza, atëherë Gonxhe Bojaxhiu. Këtë kureshti e publiku shkodran kanë vendosur t'ia shuajnë regjizorja Merita Smaja dhe autori Bashkim Kozeli, të cilët në bashkëpunim me trupën e teatrit Migjeni i dhanë shpirt dramës Nanë Tereza kur ishte Gonxhe. Pas shfaqjes, protagonistët treguan emocionet e premierës. Unë si regjizore më tepër duhet të fol, sepse shfaqja atë emocion më përcolli dhe isha gjithkohën me emocionet si regjizore. Edhe doja që të shkonte mirë pikërisht për këtë fakt, sepse kanë punuar shumë mirë aktorët dhe unë i falenderoj sonte për emocionet që i dhuron spektatorit, por edhe që realizuan atë detyrë që unë ju kisha ngarku. Unë të them drejtën, jam shumë impresionuar, shumë emocionuar, sepse në fund fundit një vepër në letër mbetet në letër. Dhe vepra mori frymë, mori frymarrje, mori jetë në sajt të kësaj trupe të mrekullueshme. Në kësaj të këti seriositetit të madh. Shumë mirë, normalisht emocionet e premierës si gjithmonë. Kjo shfaqje u prit mirë edhe nga publiku që kishte mbushur plot karriget e teatrit Migjeni. Profesionalisht ishte shumë mirë, por ajo që tërhek më atë për vëmendjen, u si dashamirës i artit teatr, them që është një temë shumë e prekshme. Familja Shën Tereza gjithmonë, ka jetuar në Shkodër dhe kjo ka një lidhje të thotë se më shumë se sa me qytete të tjera. Mendoj se gjithë spektatorët dolën të kënaqur nga interpretimi i aktorëve. Emocion shumë i madh, shprit në një mënyrë të tillë sa asna vetë nuk e besuam, po mrekullit ndodhin dhe siç e pat edhe vetë, vërtet ishte një mrekulli. Unë mendoj se është një ndër shfaqjet më emocionuese që një publik ka parë në Shkodër. Unë jam emocionu me thënë drejtën shumë, është një histori e lexuar, po është ndryshe ta shohësh në një vepër të teatrit të Shkodrës. Kjo dramë qëndron në skenën e teatrit Migjeni me data 30 shtator 1 dhe 2 tetor për të nisur më pas një tur në të gjitha skenat shqiptare, ku destinacioni i parë është skena e Tuzit.